Mas me fitu 1 milion, po mendoj, lota, ushtrisë çlirimtare të Kosovës, për mi gjysën jo kësha thonë, për më aftësue, e duktire kësha nolë për vetë. Shkjetë kanë pas në fjallë, Gjebok dava i gjavo qushka, ku jam zote dhe shpejtoni shtrinë aty, mera. Po, Zotit e kom shtirë më dhonë. përshëndetje, Indru. Përshëndetje. E kemi një pyetje sot dhe nëse fiton lotari, qa kështë bo në ditë e para, mbasi që e kështë lu qatë lojë edhe ke fitu? E isha gëzu për stepri, ata në zemë si kisha marrë gjitha ato parë për shemull, nështë 1 milion e kisha kaluë, për shemull, ose kisha mri milionin, ata kisha menu që me bo me to. Që që kështë shfrytzu edhe qëfar mende e kështë posë përëm nëse sot ke lu, të ka thirë lotaria, ke thoni, ka fitu e 1 milion personi, ti me atë mendën tonë, qa kështë mendu me bo, për shumë, në ato momente? Në to momente, kisha menu, kisha thonë, ato këto mës me i hupë, si me thonë, se ku vitu jenë tash milioner edhe me shpenzu pa lidhje, me bo lokës pa lidhje, po kisha menu, për shumë 100 milion, me mujtë mas një viti, 1 milion e 100 me fitu. Me rritë. Vesh me rritë. Jo me thonë të është i hajtë që Me shfrytëzoj edhe i kom fitu. Jo me thonë të është unë jam milioner edhe më së më një përkëndisht, edhe tjetra isha martu edhe herë, në Plesni. Po, Vështë i kështë në të ka yte, jo për 3 herë dhe më ndaloj me ta. jo. Pse po më thënë mu martu edhe një. Kjo metaforë, po marë. Apo edhe një me posa një përjetes martesës. Nëse ishe martu, a kështë bo dorso? Jo, herë du të mja bodos me djallit, se e kom po martu alo. Jo me bodose për veti djalli alo. E kështë gjithë djalli e kështë bo... E nërsa kishim bo për herë dytë, e nërsa kishim bo për herë dytë, një dasë në 2 njusë. E falenderit që ma. Nëse kishe lu lotë, edhe i ke fitu 1 milion euro, qa kështë bo në ditë e para nëse ke fitu? Mas me fitu 1 milion, po mendoj, lota, ushtrisë çlirimtare të Kosovës, për mi gjysën jo kësha thonë, për më aftësue, armatel. E duktire kësha nolë për vetë. Qa kështë bo më atë tjerat? Po me ato tjerat kam probleme bërë, shtëpi oker, kështu, me dalë me shëtite me koha. A kështë menu mi ngrit, apo me qatu me stopu me shiju jetën? Jo me që ato kësha mënu me ngrit, po nështë atë kësha pas ka. A kështë mendu me fitu 1 milion me qenë një biznes, diqka, apo... Që ka i vizë biznesi tina? Mua son vjen biznesi, kam biznes. Ti i ki bizneset? Nëse djeltë. Po, a ju kështë ndimu djemve mi përkra për shamëll në bizneset tyne? Asi kokër se kësha dhonë aty në veç, ushtrisë çlirimtare, Edhe për veti, edhe për kështë vetë shëtit? të shka me shumë. Razonot që ashtu me pas avanturist. Mas mirë ti. Po, tjetër pyetje, para. Ti, qëka mendimi e kështë pos? Shka me ndima kërfarëq? Nëse kështë lu? Shka kërkoj, Ti prasë, vesh po, na jena të bo një pyetje shumë thjesht. Hish asë të dhe që fisaj, asë nuk dhe që lujën. Po ajo është fat. E ke luë që të në ashtë Ja, në kjus. hish kur. Kur shkëm lujë, hish. Biznis shkëm lujë kur. Pse? Shkëm dheshtë, shkëm po finë. Pse për do? Se si shkojnë po ti. Mua më shkojnë A ty po, te jecin, a? Po te mas birë ti pas ke po unë. Po, që ata po të rinë ofër. Po dhe, Ata prasa shifrurin të shkjetë kanë pas në fjallë, Gjebok dava i gjavo qushka, ku jam zote dhe shpejtoni shtrinë aty, mera. Po, Po.